Jemi kthyer në studio në këtë pjesë të tretë, do të flasim për shëndetin dhe pikërisht për ndihmën e parë mjekësore që marrim. Në fakt, ju e dini, ne gjithmonë urojmë shëndet të mirë, paçi shëndet të mirë, po kështu edhe urimet e vitit të ardhshëm. Urimi më i parë fare bëhet shëndetit, sepse po s'patë shëndet asgjë tjetër s'ka vlerë. Mund të ndodhi që ta ndjejmë që ana jone shëndetësore është duke u përkeqësuar gradualisht edhe kështu kemi kohë të marrim masat, por ndodh që nga njerë problemi vjen edhe shfaqet akut. Kështu që me njerë kërkohet marrëdhënia me mjekun, komunikimi me mjekun. Mund t'jemi në një atmosferë festash, si që janë ditët që kemi përpara, dhe në rastet të tilla paraqitet e nevojshme, domosdoshme, me njëherë urgjenca. Pra, marrja në telefon e mjekut edhe ardhja e tyre me njëherë personelit mjekësor, të cilët do t'japin ndihmën e parë dhe më pas ta transportojnë sigurisht personin e sëmur në spital për ta trajtuar më tutje. Cilat janë mundësi, cili do t'jetë numri telefonit në cilin juve do të keni mundësi për të komunikoni dhe të kërkoni ndihmën e parë. Ne do të flasim me dy mjekë që do të vinë në studion tonë për të na dhënë të gjitha detajet dhe informacionet e nevojshme se si funksionon shërbimi i urgjencës në spitalin amerikan. Do të vinë në studion tonë doktoresh Brunilda Zllami, ajo është mjekë neurologe, shefe e urgjencës së Spitalit Amerikan, dhe doktor Besnik Filaj, mjek i përgjithshëm dhe drejtuesi i urgjencës së Spitalit Amerikan 2. I presim në studio. Mirë se erdhët, kënaqësi. Brunildën e njohim edhe si shkrimtare, kemi pasur të ftuar në studio. Mirë se erdhët, doktor. Atëherë, ju e morët vetë drejtimin me ç'po shikoj unë, ë? Urgjenca e merr gjithmonë drejtimin. Urgjenca, pra, nuk ka kohë për të folur, drejtën në aksion. Ulemi atëherë, ulemi, sepse do të flasim me mjekët tanë. Ndoshta më të rehatuar këtu gjatë kohës që do të shpjegojmë dhe do t'japim gjithë informacionet, por nga ana tjetër ne do të sillim një spot televiziv i cili vjen pikërisht na prezanton urgjencën e Spitalit Amerikan. E shohim dhe kthehemi në studio për detajet. Në çdo moment, në 24 orë, pas një ndalesë, jemi aty, në luftë me kohën, pranë jush, me të gjitha mjetet, me dashuri, shpëtojmë jetë. Me mjekët më të mirë dhe me gjithçka mjekësia moderne ofron, urgjenca e Spitalit Amerikan. Së bashku përqafojmë jetën. Mirë se spoti televiziv i shfaqur këto kohë, kështu që është bënë mirë të na dëgjoni me vëmendje dhe pse jo, të mbani shënim edhe numrin e telefonit, të cilin ne do ta përsërisim më pas. Se i keni në telefon nuk bëni keq, është gjithmonë një masë sigurie në momentin që keni nevojë, aq më tepër që unë kam përshtypjen që në këtë periudhë festash, fishek zjarresh, nxitimi, stresi, vrapi, kam përshtypjen që problematika në çdo periudhë urgjenca ka tani duket sikur ka më shumë, ose na vi lajmet. Jo, tani shtohen rastet sepse jo vetëm fishek zjarret, po konsumimi i alkoolit, traumat që ndodhin si pasojë e tij, por tani në dimër dhe sëmundjet kardiovaskulare, ato cerebrovaskulare, infeksionet, të gjitha janë të shtuara. Kështu që periudat e festave realisht janë një punë e rëndësishme për urgjencën. Bukur. Cilat janë, ta nisim nga fillimi, se ndoshta do t'i kthehemi edhe një herë këtyre rasteve konkrete që ju keni pasur edhe në vitet e kaluara për të kuptuar më tepër, por cilat janë shërbimet që ofron urgjenca në momentin që ajo vjen dhe merr pacientin dhe merr, si thua. Çfarë ofron aty si ndihmë e parë dhe më pas në spital në momentin që pacienti mbrin? Urgjenca e çdo spitali dhe kuptohet dhe ajo Spitalit Amerikan ofron praktikisht çdo gjë. Pse ofron çdo gjë? Sepse në urgjencë njeriu paraqitet pa marrë në telefon, pa lënë takim, pra paraqitet për një simptom akute ose për riakutizim të sëmundjeve paraprake që ato kanë. Urgjenca e Spitalit Amerikan është si çdo urgjencë 24 orë në 24, në ditë festash, në ditë pushimesh, funksionon gjithmonë si një derë e hapur për të ofruar ndihmën. Dhe në bazë të ankesave që ka pacienti, kryen të gjitha ekzaminimet, realisht në spitalin tonë të mbështetur nga një laborator mjaft i fuqishëm, por dhe nga një diagnostik mjaft e avancuar. Dhe çdo gjë që ndodh kryhet në kohën më të shpejtë të mundshme, ashtu siç e do urgjenca. Por nuk është vetëm kjo, mjekët e urgjencës janë të mbështetur nga të gjitha ekipet e specialistëve. Pra, është llogaritur që brenda rreth maksimalisht 20 minutash të gjithë specialistët e nevojshëm që
duhen në të 3 urgjencat e spitalit amerikan të paraqiten në kohë rekord për t'ju përgjigjur urgjencës. Dhe nuk janë vetëm specialistët e pathologjisë, po janë dhe ekipet kirurgjikale, qoftë traumatologjia, kardiologjia, kardiokirurgjia, neurokirurgjia, të gjithë janë të gatshëm për t'ju përgjigjur urgjencës. Po kështu urgjenca mbështetet fuqishëm dhe nga mjek reanimator mjaft të zot, të cilët mund të kryejnë reanimimin e pacientëve që janë rënë në pritje të investigimeve të mëtejshme. Gjithashtu, urgjenca e Spitalit Amerikan, tek Spitali Amerikan numër 2, ka dhe urgjencën pediatrike, pra që përgjigjet fëmijëve, të Spitalit numër 2 dhe numër 3 është edhe urgjenca e ginekologji obstetrikës, pra urgjenca... Se duhet që ta sqarojmë mirë këtë, pra në të treja ku mund të paraqitemi? Në të treja. Në të treja godinat e Spitalit Amerikan, pra të Spitali Amerikan 1, 2 dhe 3, të treja janë në dispozicion... Shërbim 24 orë për pjesën e urgjencës. Dhe Spitalet Amerikane në rast se një specialist ose një diagnostike caktuar kryet në njërin nga spitalet fqinj me prioritet, pra brenda Spitalit Amerikan, çdo gjë është e organizuar nga shërbimi i urgjencës që pacienti të marrë sa më shpejt ndihmën e parë. Në Spitalin Amerikan 2, ju e vini prej andej, jeni, le themi, shefi i departamentit, drejtuesi i departamentit urgjencës pikërisht në Spitalin Amerikan 2, çfarë kishte ndryshe nga spitalet e tjera amerikane? Ishte departamenti? Aty ofrohet edhe shërbimi i urgjencës së pediatrisë. Pediatrisë për fëmijët e vegjël. Është rëndësishme dhe për këtë pjesë, 24 orë në 24, një lloj siç funksionon dhe për pjesën e pacientëve adult. Normalisht mjekët pediatër janë në shërbim 24 orë, pavarësisht ditës së festave, pavarësisht ditës zyrtare të festave. Gjithashtu është edhe ky shërbim mbuluohet nga mjekët pediatër dhe normalisht plotësohet me ekzaminimet e tyre përkatëse, laboratorike, imazherike, ofrohet dhe shërbimi për pjesën e terapive ambulatorë, apo qoftë edhe për pjesën e shtrimeve sipas nevojës së pacientit ose fëmijës. Kurse shërbimi i ginekologjisë, urgjenca ginekologjike mund të organizohen dhe te Spitalin Amerikan numër 2 dhe te Spitali Amerikan numër 3. Te 2 dhe 3. Pra që janë mjek 24 orë në shërbim. Ofrimi i shërbimit 24 orësh, edhe në rastet kur, si thash, mjekët nuk janë në shërbim, janë të aksesueshëm me njëherë në ndihmë të urgjencës. Besoj se të gjitha aparaturat për ekzaminime janë të gjitha në dispozicion. Ne kemi pasur fatin e madh që jo vetëm aparaturat, se aparaturat nuk zgjidhin çdo gjë, por dhe mjekët që japin këto përgjigje të radiologjisë, të imazherisë së avancuar, janë ndër mjekët më të mirë në Shqipëri dhe ne jemi shumë me fat që punojmë bashkë me ta dhe jepen në kohë reale, pra nuk bëhet një ekzaminim sot e të jepet pas 3 ditësh në urgjencë, mjekët radiolog i përgjigjen ashtu si gjithë mjekët e tjerë specialistë urgjencës në mënyrën më të shpejtë të mundshme. Si mund të lidhemi me Spitalin Amerikan, këtu është momenti për vëmendje edhe për të marrë kontaktet, si mund të lidhemi me Spitalin Amerikan në një rast urgjence? Cilat janë kontaktet tuaja? Atëherë, janë 2 numrat kontakte për shërbimi, për të ofruar shërbimin e urgjencës, është një numër celulari shumë i thjeshtë për të përdorur dhe për të praktikuar 068 800 8000. Gjithashtu është edhe një numër fiks, i cili normalisht mund të jetë i përdorshëm dhe për të gjithë pacientët cilët kanë nevojë për këtë shërbim, 042 35 75 35. Bukur. Ne i kemi të shënuar ndërkohë edhe në ekran, kështu që keni mundësi ti regjistroni në aparatet tuaja të telefonit dhe ti keni për çfarë do lloj rasti. Janë 2 numra të cilët janë gjithmonë, besoj unë, linja është gjithmonë e lirë, se gjithmonë këtu kur bëhet fjala për një numër telefoni urgjencë duhet sikur asnjëherë zgjendet linja e lirë. Pikërisht, prandaj janë edhe 2 numra. Ashtu tepër në natën e vitit të ri, kam përshtypjen unë, nga rastet e shpeshta që vijnë. Në rastet e mëparshme gjithmonë linja e urgjencës spitalit ton gjendet e lirë, pra dhe në qoftë se është një telefonat të dhënat merret në shumë shpejt, është shumë më e rëndësishme ai që telefonon të thotë në mënyrë sa më të përmbledhur gjendjen e pacientit, nivelin e tij të konsciencës, adresën dhe të jap kontakte që urgjenca bashkë me ambulancën që niset me njërë, bashkë me ekipin mjekësor i cili përbëhet nga mjeku, infermieri dhe është e atrecuar me të gjitha pajisjet brenda në ambulancë, pra funksionon vërtet si një urgjencë e vogël lëvizse, një spital i vogël lëvizës,
të arrijë sa më shpejt në vendodhje dhe është përllogaritur, do me thënë që brenda Tiranës, pavarësisht se trafiku është shumë i ngarkuar, në çdo vend të jetë i aksesueshëm për punë 10 minutash. Edhe njëherë ndalojmë tek në fund viti, sepse i kemi ato ditët më të ngjeshura i kemi përpara dhe ditët kur raportohen në fakt probleme të ndryshme shëndetësore. Çfarë mund të themi edhe nga përvoja juaj e viteve të kaluara në Spitalin Amerikan? Si paraqitet fluksi i këtyre raportimeve të problemeve shëndetësore dhe më pas ndoshta për të na shpjeguar cilat janë rreziqet nga cilat edhe duhet të ruhemi, por edhe që ndoshta mund të përballemi gjatë këtyre periudhës së festave, që më pas ndoshta do të na drejton tek juve gjithmonë duke marrë shërbimin maksimal edhe duke u shëruar tërësisht. Jo vetëm në urgjencën e Spitalit Amerikan, po në të gjitha urgjencat është e ditur që kardiologjia dhe neurologjia kanë fluksin më të madh të pacientëve, sepse duke qenë se një farë moshe, do me thënë, që kanë sëmundjet kardiovaskulare, kanë diabetin, tentojnë që të hanë më shumë se sa lejohet nga dietat e përcaktuara nga doktorët, dhe të pinë alkool, dhe të pinë pije energjike, pra që rrisin faktorët që ekzistojnë, po dhe qëndrimi pa gjumë, pra janë shumë gjëra dhe sidomos data 1, vinë shumë raste që janë me infarkt të zemrës, me infarkt të trurit, me hipertension, me aritmi, pra urgjencat ka një dyndje të këtyre rasteve. Gjithashtu, traumat shtohen goxha në fund vit, sepse ndoshta është edhe një lloj papërgjegjshmërie që pasi konsumon alkool të ngasësh makinën, dhe numri i aksidenteve është e ditur që rritet në të gjitha llojet e festave, po sidomos festat e fundvitit. Nëse dikush preket nga fshekzjarret, pra digjet nga fshekzjarri, bie janë raste që i kemi dëgjuar natën e vitit të ri. Tek cili spital amerikan duhet të drejtohet? Të treja. Tek të treja. Çfarë do lloj spitali? Nga alkooli i tepërt, se janë të gjitha probleme që i reale. Të treja spitalet menaxhohen shumica e urgjencave. Urgjencat shumë të specializuar, siç është infarkti i zemrës, menaxhohet më mirë aktualisht tek Spitali Amerikan numër 3, por së shpejti do menaxhohet dhe tek Spitali Amerikan numër 1, por të treja spitalet me çfarë do lloj diagnoze është Spitali Amerikan, pastaj që do bëj triazhin aty ku pacienti do gjoj trajtimin më të duhur. Shërbimi i ambulancës, me që jemi dhe në fund për ta marrë informacionin, funksionon vetëm brenda Tiranës? Që ambulancat të vinë në shtëpi apo edhe jashtë? Atëherë, shërbimi autoambulancës së bashku me ekipin mjekësor sigurisht që ofron shërbimin në ambiente brenda Tiranës, aty ku kërkohet ose është e nevojshme ky shërbim, por sigurisht që ofrohet ky shërbim edhe në ambientet jashtë Tiranës, gjithashtu edhe në shërbimin jashtë ambientit të territorit të Shqipërisë. Kështu që për gjithë ata pacientët cilën realisht ka nevojë për këtë lloj shërbimi, pa diskutim që Spitali Amerikan e mundson. Jo vetëm kaq, jashtë Shqipërisë në vende të rrethuara apo jo në Kosovë, Maqedoni, Itali, pjesën e Gjermanisë. Ku ka nevojë dhe nuk është vetëm kjo. Keni mundësinë e transportit për ta marrë pacientin dhe për ta sjellë në spital për ta vazhduar më pas trajtimin. Por dhe në vizitat në shtëpi, pra shpeshherë ambulancat thirret për të kryer vizita në familje dhe në bazë të gjykimit të mjekut, mjekimi mund të bëhet aty, ose kur e shikon të nevojshme për ekzaminime mund ta sjellë në spital. Edhe një herë kujtojmë numrin e telefonit, është i poshtë e keni pasur gjithkohës aty 068 800 8000 numri i celularit dhe tjetri ishte 042 35 75 35. E regjistruam të gjithë, madje këta janë dhe shumë të thjeshtë për t'i fiksuar, për t'i memorizuar më një herë, kështu që e kemi një zgjidhje të çastit nëse na paraqitet një problem i tillë shëndetësor. Ju falenderoj shumë edhe suksesën punën tuaj. Tashmë se do keni një periudhë të ngjeshur, kështu që falenderojmë dhe ne, ju urojmë festa të bukura, po që me siguri do jeni në tani shpëtim të plotë. Shqiptarët një vit të mbar dhe me shëndet të plot. Faleminderit shumë, gëzuar edhe juve, faleminderit në Spitalit Amerikan. Ne të dashur miq do takohemi sërish nesër, kalofshi mirë.